Om ni ska komma vikan hem på sin. Vi kan väl prepara med vad som kan vara. Kom så bok med honom. Ski bok på. Tack på. Jag sa bok. Jag skulle stå på. Som kathom. Är du chika så kan du? Det chika så att skulle han motel. Motel. På passa så vet ni kibbe. Jag kom katra med dig. Ash hoj på året. Ska du sponsra det? Tube så att mar. Kocka så på då. Nu på det chika. Hej din nazdrog. Din nazdrog. Nu ska du la kavla. Un jam se pesta katër vjet Luisa. Ernoj. Nuk shet ja dje as to lak këtu. Ço çesto, nuk shkon këtu. Do të pak me Viku. Me respektu edhe famën, me respektu burrin e vet. Burr, e ka. Po s'ka as respekt an kërkosh hiç, as kërkosh hiç, as kërkosh çato. Gabim e kanë shumë. E që po vëllë, ma mi në shuhe. E me se vëroj. Në shuhe. A janë burra ato që e vëroj një kërë? Ja, nuk janë. Se? Shko në shuhe, e va mori kërë. Ta më qështu? Unë e provjeti, thamë. Asë me se pa krej plumë me vëroj. Më shkullit zë gjitha e më. Unë e provjeti se e në qoj. Hajtë Allah e hajnë të Allah. Edhe ec. Ec me të mira. A më qështu? A me vëroj nuk e vëroj. A veq e lasdru gratë krejt. Kajtë në lasdru, vëllohet, bëhët gruja si të duhet i rrësit si dikur gjohë burit, shka ka atë. A vërën që fjallë a burit ma nuk përbohet? E, kështë të bu burit. Kërkosh, asë një se nga në burit. Hitë. Hini përë, përëndimi hini kërë. Unë jam vizë 54 jetë. Ku i thonë ti? Erë në vizë. A gjerë në me kejti ka, me kejti ka, me kejti ka. Gjem, janë fillë vetër në. I ku pasë burit, gulem ka dikë që 5 jetë. Një gjallë e kom Kanot, një e kom Havandi, një qike kom Gjermani, po plakën ku Svedeshke. Po unë e kom rëmën teme, e lëham për Zotit, Arnosha. A të kalon kjetë gruja? Ha? A të kalon kjetë? Po kalon qëre, gruja po vikën plesni. Jo në tri, në goni mirë që për thomë. Që në ka punë e është një punë, ja. Po gruja po vikën plesni, të e bo një lafë, një muha betë. Së so, s'ki asë me kom me boha vetë, së kërkon hitë, së kërkon hitë, së jetë no. Me kom për jeton të që? Vetë. Vetë. Me penzionin tonë? Penzij, ma vla 3.000 frongë, ma balesin me pagunë. Të pagunë? Po, pashtë, se 25 jetë këmë punu për litë. Mi me thash, për e rrasë që përkohën të rrasë. Po, so mirë. Po, thash, ti nuk ka mirë. Një thirje. Që ka që thanë? Po, nuk ka thirë me vra gruën. Kusë të ka falë të mirë, zëvë me ta, e me ma minë qëve. Telefon. Po e ke gjithë që të konë vrajë, më se vrajë, po në shohë e heqe. A më në që gratë i kanë më shumë fajë, së burët? Valohë e gratë kanë shumë se kusë nuk e respektanë burën. Po delë colakë, delë i fullë. Po, du të më vetë burë i burë, gruja gruë. Po një. Po kanë tjërë? Po të dhja me botë, po shtu shkamë. Gjërë. Colakë. A i se jashtë këtu këto? A? A i se jashtë këtu? Hiq, nuk mu me arnu këtu. Zvisër. Qërë sa për thamë? Që 54 vjetë rënojë unë aqë. Femënës nuk u zënë mi full, asë me gujë. Tanë hiq. Tanë hiq. Veq e bënë tak tak telefonin. Qërë që këtë strejkë këtu. 15 jetë, mu unë jam rënojë këtu këtë vikan hem pëshimë. Ka dhe prepara me vëllë që ka vajtë, ta kom tha buk me onë, ta s'ki buk po, tak po, një, jë tha buk, ta jë, kërë është të konë. Që më ka thonë? A ju qika që të këtë që? Që i kam tha që kënë në motel. Motel? Po, pasë alë zëvë. Ty drejt për drejt ta? Po, ta s'ta vjetë i kipe, ta e kom 14. Ta shkoj po orët, shka du shbonë, shka dhe qube zotit marë, ko ke tha bëdallë, nuk për ditë që këtë që. Sto qëtë qënë më fulli. Sto qëtë qënë më fulli. Sto qëtë qënë më fulli.